Zanati i skaletjes së gurit vazhdon të transmetohet në breza në qytetin e Gjirokastrës, ndërsa mjeshtrat gurgdhendës kanë realizuar vlera të papërsëritshme të punimeve dhe dekoracioneve në gur të skalitur. Tashmë ndërtesat karakteristike, komplekset e gurta muzeale, rrugët e shtruara me kaldrëm, janë simboli jo vetëm i qytetit të Gjirokastrës, por edhe i traditës shqiptare në përgjithësi. Prej më shumë se 40 vitesh, gur skalit Sizi Vershehu ka realizuar një sër punimesh në gur të gdhendur, duke i shtuar edhe më shumë vlera karakteristike e qytetit të gurt. Ai shprehet se me këtë zanat është lidhur që në moshë të vogël, ndërsa nga gurgdhendësit e vjetër ka mësuar sekretet e punimit dhe skalitjes së gurit. Ka 40 vjet. Jam futur që fëmijë i vogël mbaroi klasën 10, jam futur në ndërmarrje në SHM, aty kam marrë zanat. Edhe këtë zanat vazhdoj me social dhe alimentacion. Kam qenë 14 vjeç në 15 vjeç. Na klasët e drejke në ndërtim janë futur. Në ustarat asaj kohë, ustarat mjeshtra dhe gjithë, si që dini vetë, morëm zanat e përshikim zotit punoj. Me çekanin dhe daltën e gur skalitësit, Ziveri ka punuar për ndërtimin e godinave të gurta, shtëpive karakteristike, restaurimin e rrugëve të kaldrëmta. Punimi dhe skalitja e gurit kërkon mund dhe durim, pasi ky zanat është një art më vete, shprehet Ziveri. Po gjatë tjetës kemi bërë në ndërtime me qëte padate, qëte shëpit, me qemerera, me historira, me punë të ndryshme dhe sot në të kohë, bile me kërkesa të këshu, në shumë familje, në prohotelera, në të këshu. Kësa nga vlerështime që mund të leshmarin nga personat të bundosit që plave dhe përshu? Na ka falenderuar, e përset, na ka falenderuar të gjithë, ju lumë që i duar në thonë të gjithë. Punimet e veçanta në gur të gdhendur ai ka realizuar edhe në Greqi, ku për rreth 15 vite punoi si emigrant. Në Greqi, punimet karakteristike të gur skalitësve nga Gjirokastra janë mjaft të vlerësuara, pohon Ziveri. Kjo për më ka ndihmuar edhe në kurbet që vam që dolëm jashtë shtetit, ishim zanaçi, hangrën bukë, na respektuan dhe ne bëm punë i kënaqëm njerëzit, na respektuan dhe ato thomi të drejtën. Na ka respektuar të gjithë. Mendoj sa të mund trupi, shëndeti, do punoj. Edhe në pension të dalë, do punoj. Se puna e mban njerin dhe është edhe një... E kemi zanat e punoj me qef, punoj me qef në këtë zanat, me pasion. Tashmë, në moshën 62 vjeçare, ai shprehet se nuk ka për të hequr dorë nga ky zanat, gur skalitja është një profesion i bukur me gjithë lodhjen dhe mundin që ka. Do të ishte mirë që sa më shumë të rinj ta mësonin dhe ushtronin këtë zanat, duke trashëguar në breza vlerat e qytetit të Gjirokastrës, shprehet gur skalitësi Ziveri. E vështirë është e vetmja punë që do kohë që punë të gurit do kohë që t'i kapi i riu. Të punoj pas neve gjithmonë, pas ustarëve të vjetërës, pas brezave si shemi të gjithë, që të marri zëran se është i vetmi proces i gurit që ka të fshehtat e saj. Në punë e sipër me shokët bashkë i mëson dhe e këta të rinjë. Me të punosh me punë të gurit është kënajsi. Merë një zanat një riu që bërë një gjithë të bukur që ngelet për jetë edhe kënaqet dhe vetë dhe ustaj edhe njërëzit kur shdoj që kalon. Mos humbasi kjo tradite, mos humbasi kjo të mësojnë mirë është fute dhe të rinjë të mësojnë. Për të gjithë të rinjë të është mirë që dhe këtë zanat të dashurojnë, të punojnë, se i duhet. Një riu sa më shumë zanat të këtë, aqë më mirë është në jetë. Ta këtë në gjepë, thoshin një Gjirokastrit e parë, një zanat mësoj ta këtë në gjepë, gjatë tjetës mund të përdor dhe një tjetër. Po është një punë që mirë është ta mësojnë dhe të rinjë, t'i afrojnë këtë i dojnë zanatit.